bashkë në studio tani drejt për drejt të ndërruar shikues me tëftuarin e parë. Me mua në studio është zoti Ilir Ali Mehmeti, kryetari i grupit Partisë Demokratike në Këshillin Bashkiak. Zoti Ali Mehmeti, përshëndetje, mirëserdhë. Mirëdita, faleminderit juaj për ftesën. Do të tanisja pikërisht me protestat që zhvillohen përpara bashkisë së Tiranës, u krye e 9-ta, ndërkohë që keni premtuar për protestat të pandalshme, të cilat do të vijojnë e do të vijojnë. Do doja një analizë tuajën për atë çka ka ndodhur deri tani në këto 9 protesta. Okay. Në radhë parë janë absolutisht protesta qytetare të kthirur nga njerëz që ne i mbështesim 100% pas një lloj diskutimi, dhe protestat të cilat kanë nisur si rrëdhoi e asaj sjellje që ne shohim bashkitë Tiranë, që është sjellje me durët në xhepat ton për përfitimet e veta, dhe nga krau tjetër që ne nuk gjejmë dot shërbimet për cilat ne i paguajmë ato taksa, as në masën në cilën ne i paguajmë, as në kohën për cilën ne i paguajmë. Dhe si rrëdhoi kjo patjetër do të ngrej revoltë. Revolta, ju e dini, ka qenë e përshkallëzuar. Kujtoj unë që për inceneratorët kemi pas një sekuestër preventive 1 gusht 2023-shit. Kemi oponuar shumë fort dhënien e 6 milion eurove me 14 shtator të 2023-shit, një incinerator që tashmë ishte në sekuestro dhe nuk ishte asnjë arsye të merrshin 6 milion euro tjera. Ju dha 17 milion euro tjera datë 22 dhjetor 2023 me buxhetin për 24-ën. Kemi kërkuar me firmat e mbi 1/3 e këshilltarëve mbledhet posaçme mbi incineratorët dhe Këshilli Bashkiak nuk e realizon, është detyrë ligjore kjo, kjo është përdorimi pastër detyre. Pikrisht për inceneratorët, që në mënyrë që me 22 kishte një mendim, ore, ku po shkojnë këto lek, kush po i merë. Dhe në momentin që shifet që të gjitha këto veprime ligjore, institucionale, nuk funksionojnë, neve pse kemi kriju demokracinë dhe këtë rend me përfaqësi? E kemi e kriju që të mos krijohet kjo mas populore versus mas populore, përfaqësuesit e tyre ulen dhe diskutojnë. Dhe në momentin kur shohin që përfaqësimi tyre në këshill nuk merret parasysh kërkesat, nuk jepet informacion, nuk bëhen mbledhje. Pra çdo gjë që ligji përcakton që ka detyrë Këshilli Bashkiak të bëjë, nuk realizohet për shkak të ekzekutivit, që do të thotë Erjon Veliet. Atëherë patjetër njerëzit reagojnë dhe ky është reagimi. Dhe ky reagim po tash është përshkallëzim në momentin kur ne as për një shkresë protokollare. Analiza se do të kalojmë në këto detaje të tjera. Po do doja të shija çfarë keni marrë ju nga këto 9 protesta të zhvilluara deri tani. Sepse e ka dhe një analizë, apo jo, e keni, e diskutoni, do të kalojmë pas edhe tek mbledhja që është zhvilluar ditën e djeshme, por çfarë ka prodhuar për ju e gjitha kjo? Ka hapa për para drejt asaj që ju synoni të shkoni? Unë do të thoja që besoj me ajmë mend gjithë neve periudën sot një vit, kur gjitha këto ishin të pa ekspozuara. Asgjë për këtyre nuk ishte në duke. Në radhë parë neve duhet të bëjmë të qartë, kjo është detyra jonë, kjo ka qenë dhe premtimi im personal, transparencë plot të çfarë po ndodh. Kjo ndodh në bashkinë Tiranë. Dhe fatkeqësisht neve na duhen këto lloj masash për njerëzit që të kuptojnë dhe të dalë informacioni. Sepse aty kemi problem me dhënien e informacionit, aty kemi problem me transparencën mediatike, tashmë kemi problem dhe hyrjen e këshilltarëve brenda sallës së Këshillit Bashkiak. Pra, problemet janë totale. Transparencë dhe ekspozim. Dhe patjetër janë pastaj organet gjyqësore ata që kanë tagrin e tyre për të bërë veprimet e tyre në kohën e tyre, e din ato. Neve kemi detyrë që njerëzit t'ua tregojmë. E më pas, revolta tek njerëzit është revolta e tyre. Është revolta e shkaktuar për këtyre që marrin. Por sa ju janë bashkuar njerëzit deri tani? Kujt? Njerëzve. Ky është revolta e njerëzve. Po pra, po sa ju janë bashkuar, sepse ju e quani revoltë e njerëzve, po nga ana tjetër ne duke patur parasysh edhe protestat të tjera që janë zhvilluar jo vetëm për para. A ju e keni në numra, e keni fjallë. E kam fjallën që sa vullnet ka nga qytetarët për t'ju bashkuar, sepse edhe pse në vox popet ndryshme që bëjmë janë denoncues, për sëri vullneti për t'ju bashkuar një proteste nuk është. Pa tjetër, mund tjetë në luhatjet ndryshme. Unë do të thuaj që pa tjetër që numri dhe masivitetet janë të rëndësishme në çfarë lloj proteste, do ishim me të vërtet jo koherent për ta thënë këtë. Po thonim të kundërtën. Por kujtojnë dhe një diçka, që ose mbani mund, një biset shumë të njashme ka pas fix një vit për pare me protestat e studentëve të mjekësis. Janë shumë pak, nuk për i bashkojnë studentët e tjerë, studentët e universitetit nuk për i bashkojnë, pedagogut nuk për i bashkojnë, kjo është numri vogël, qëfar ndodhë në fund fare? Unë sytë imbaj kjo objektivi. Objektivi është një dhe vetëm një. Bashkia Tiranë
ato taksa që merren nga qytetarët duhet i kthejnë në shërbim për qytetarët në masën e dur dhe në kohën më të shpejtë. Por një objektiv tjetër juaj është edhe dorëheqja apo ikja e Erion Velia, do ta arrini këtë? Kjo është kërkesë e njerëzve. Ju po ta shihni, kjo është kërkesë e njerëzve. Edhe juaj, sepse artikulohet. Unë i mbështes, por kjo është kërkesë e njerëzve. Edhe një herë, kërkesat që unë bëj janë shumë të qarta, janë mediatike, por janë kryesisht fillojnë protokollare. Pra ne kërkesat i kemi në Këshill Bashkiak, sepse ne kemi detyrën për të mbikëqyrë dhe të kontrolluar funksionin e brendshëm të bashkisë, jo vetëm të Erion Veliajt, të gjithë bashkisë Tiranës. Dhe këtë mandat kemi ne. Dhe për këtë neve kërkojmë çdo gjë që na lejon ligji të kërkojmë. Jeni drejt asaj rruge, jeni premtues për këtë. Ai kujtoi që tre metodat që unë njoh ligjin. Ligji thotë tre ka mundësi të ndodhin për një kryetar bashkie, një të rriqet vet. Po. Po kjo supozon të kesh edhe një staturë morale të mjaftueshme, dy të shkarkohet nga kryeministri i vendit, tre të hiqet nga gjyqi. Pra nga një proces gjyqësor që gjen vendimin formal, nuk po hyj tyra teknikave. Këto janë tre metodat. Pra, nëse ai do të zgjidhë të parën, shumë mirë le ta bëj. Unë do thosha minimalisht, ai kërkesë që kemi bërë ne, ne kemi kërku auditim të jashtëm, pavarur të gjithë financave dhe të buxhetit të Bashkisë Tiranë në vitet që nuk është kontrolluar nga kontrolli i lartë i shtetit. Se për ato vite, pa. Flet kontrolli i lartë i shtetit. Auditi jashtëm, nëse me të vërtetë mendon që ja kanë bërë mbas krave dhe është fajtor vetëm për paaftësi, se i bjen që i paaftës, ata njerëz dhe tuj, bashkëpunëtorët e ta të ngusht, i more vetë, nuk t'i dha njeri me zërë, dhe ti e i paaftë i kontrolosht, dhe atëherë je fajtor për paaftësi, ka që është minimumi. Maksimumi, dhe këte dimë në gjithë, të janë bashkëpunëtorë shumë të ngusht bashkë. Një audit i ashtëm do i gjejtë vërtetën. Hajde të rrasim një audit i ashtëm, një nga Forbix, një nga të pavarur. Se audit i brëndshëm në dimë, këto njerëz që vodhën do të bëjnë audit në brëndshëm. Një audit jashtëm të pavarur. Për të çështje, për 3% e banesave sociale, për taksën infrastrukturës, për gjithë ato para që ne paguajmë dhe që në fund fare nuk marrim shërbimin. Tani, se ku kemi neve gjithë çështjen. Zoti Alim Mehmeti, për gjithë që këto që ju listoni, rreshtoni, pretendoni dhe kërkoni me të drejtën tuaj, a shihni ndonjë prishje qetësie nga ana e bashkisë? Jo, ju a them unë shumë, unë jam njëri i shifrave. Pa. Dhe unë shof rezultatin në shifra. Ne më parë kishim afro 20 projekt vendime në çdo mbledhje bashkie. Ku afro 7-8 janë gjithmonë njësoj, janë të ndihmës sociale me radhë, nuk ndryshojnë. Të tjerat pastaj fillojnë disa prej tyre me shumë problematika. Buxheti, inceneratorët, 5D-ja ka shumë hallë aty brenda. Në 28 mars në mbledhjen e fundit po e quajmë të rregullt në bashkisë, live, ndërkohë që ne ishim mbledhje, arrestoheshin drejtorët e përgjithshëm Bashkisë Tiranë. Nuk u tha aty asnjë fjalë. Ndërkohë kjo po ndodhte. Bashkëtia minimalisht do të thonë një sekond të ndjekim se çfarë po ndodh në këtë moment dhe hajde bëjmë një mbledhje të martën. Presim këto 3-4 ditë zhvillimet, martën mbledhje prap. Zero. Bën një mbledhje më datë, mos gabojmë, fund të prillit, datë 30 prill, ditën që Erioni del dhe paraqitet në SPAK, e thrasin SPAK dhe shkon paraqitet, jep deponimin e tij apo çfarë bëri punë për organet kjo dhe bën një mbledhje që 20 minuta përpara lajmëruan do bëhet online. Në këtë mbledhje nga 20 projekt vendime, tashmë kishim vetëm 10 për gjysmën projekt vendimet. Pse? Se nuk janë mbanë më drejtorëve të firmosin. Nuk firmosin, vonojnë firmat, kanë frikë. Pra e ka tundur ca themele, thonë jo. Arritëm në 10. Dhe duke sikur ishim diku në Oslo, në Stockholm, sepse çështja ishte të japim certifikata nderi, çmime për arritje sportive, emra rrugësh, patjetër ndihma ekonomike. Pra, duke sikur ne jeton, nuk kishim ne hallet e inceneratorëve, nuk kishim hallet e 5D-ve, neve, nuk kishim hallet që ka njerëz që vazhdojnë bëj shkolla me dy turne, nuk kemi asnjë nga këto hallet neve. Këto kishim hallet neve, si të japim në një lek për një klub sportiv. Mirë. Vim kemi mbledhja e fundit që ndodhi dje. E di se çfarë kishte. Po para se të shkojmë te kjo, se duhet ta marrë unë me radhë. Duhet ta marr. Okej, mirë, vetëm për duke konfuzuar. Nga 10 projekt vendime, 6 projekt vendime. Okej. Numri i projekt vendimeve po ulet diadit dhe po kthehet vetëm ka ato që janë detyrueshme ndihmë sociale. Që reflektohet kështu. Që do të thotë, drejtorët e Bashkisë Tiranë minimalisht kanë ngadalsuar, maksimalisht kanë frenuar. Ajo bashki është në vdekje klinike. Ky është problemi që ne kemi. Ne duam shërbimet e bashkisë. Duhet të qëndrojmë shumë larg politikës kur flasim për bashkinë. Ne duam shërbimet nga bashkia. E kuptoj. Nëse ata ndjehen veten siklet,
largohen, dikush tjetër të filloj të bëjë atë punë. Se ne kemi nevojë për shërbime. Zotë Ahmed, ju thatë që jeni njëri i shifrave pa diskutim, por nga ana tjetër përmendni dhe thoni atë çka qytetarët kërkojnë apo që janë në revolt. Por që jeni bashkuar dhe i mbështesni apo jo? Atëherë, pyetja ime është, është menduar në ndonjë moment në komunikimet që keni pse jo me qytetarët që nëse bëhet fjalë për kërkimin e heqjes Erjon Veliajt nga pozicioni i kryetarit bashkisë Tiranës, t'ia kërkonit kryeministrit me një protest përpara kryeministrit? Po, kjo është ide shumë e mirë. Madje unë do të avancoj këtë diskutim, e kemi diskutuar dhe javë tjera. Neve kemi në këtë vit tashmë, në fakt në shtator të 23-shën, kemi edhe një ministri të re. Ministria Pushtetit Vendor. Pa. Dhe rastis që ministri Pushtetit Vendor është zoti Mazniku, që ka qenë nën kryetar i Bashkisë Tiranë për një kohë gjatë, pikërisht gjatë për kësaj periudhe kur ka ndodhur këto afera. Kështu që supozohet ketë një njohuri goxhat mirë të ekzekutive dhe të ndodhive. Cili është reagimi i tij? Po fshihet, s'po flet, heshtje e plot, çfarë do të thotë kjo? Nuk ka në fushën e vetë veprimit Ministria e Pushtetit Vendor detyrë për të parë bashkim më të madhe të vendit në skandalet më të mëdhaja që ka ndodhur ndonjëherë? Nuk ka asnjë gjë për të thënë për këtë, se kryeministri është shprehur në mënyrën e tij. Gjyqësia është shprehur në mënyrën e saj. Ministria, prandaj ky avancim patjetër mund duket shumë e vënd. Spari, jo, është diskutuar, është lakuar dhe prandaj ju pyes, a ka diçka konkrete që bisedohet apo jo? No, atëherë, shumë e rëndësishme, organizim protestës, organizimi i njerëzve, dhe ata ne mbështesim ata në përfaqësitë tyre, se ne jemi përfaqësia e tyre, kështu që mendimi i tyre do përfaqësohet nga ne. Por shpesh nëse do të ndodhë themelimi i Aleanca për Teatrin ku janë bashkuar. Po janë disa, janë edhe forca tjera politike, po ti shihni ju se janë aty të pranishëm përmes këshilltarëve të vet. Pra dhe ata përfaqësues votuesve të tyre. E rëndësishme është që kjo do heci dhe kjo nuk ka mënyrë tjetër përveç për shkallëzimit. Ne kemi dy rrugë, si Shqipëri dhe si Shqiptar. Do i kthehemi institucionalitetit, do t'i kthehemi gjërave që funksionë normalisht, ligjit ashtu si vlen nga njëra gërmë deri në fund, apo jo. Kjo është përgjigja që kam pasur edhe në shkresë zyrtare me ambasadat e huja në momentin që ata reagun, kur i ekspozum që ky është një bashki që nuk funksionon më. Dhe kur nuk funksionon më, atëherë çfarë neve kërkojmë më prej saj? Kuptoj. Ne kërkojmë kthimin në funksion, dhe kthimi në funksion nuk bëhet dot me këta njerëz që janë sot në fuqi. Zoti Ali Mehmeti, të martën u zhvillua protesta, ku ne pamë që ti vije zjarri derës së bashkisë së Tiranës, molotov pa fund, tymhethse, madje drejtoheshin në formë shumë të pa kuptim të edhe drejtë medias, gazetarve. Po, po. Ishte diçka që mund përbën të rezik për cilin do, edhe qytetarëve vetë. Mirë, me gjitha të shkoj si shkoj protesta, e pam, po e konsultuem dhe bashk, por nga nga tjetër pati edhe një mbledhje ditën e djeshme, që shumë kush e cilësoj që mbas Molotovit vjen një mbledhje e kështetit bashkjak që shkon më smiri dhe qetë. Të do dojë të diskutonim bashk, si shkoj dhe pësi su reflektuar. Si reagon një popull, është si reagon një popull. Nuk është rasti i parë dhe as i vetëm që shohim në histori, në Europë, SBA, etj. Reagimet të tipit. Para dy muajsh hynë me traktore me zetor në Bruksel. Nuk ka pas reagime dhe nuk ka guxu njëri të bëjë reagime në këtë drejtim. Pa tjetër, flitet dhe duhet ulesh me ata njerëz. Duhet ulesh me ata njerëz, kush janë ata njerëz? Përfaqësuesit e tyre janë. Po ti nuk ulesh me përfaqësuesit. Edhe kur ta kërkojmë mbledhjen, ne ja kemi kërkuar mbledhjen, jo ai neve. Që të kuptojmë shumë qartë. Pra ne kërkojmë dialog, aty është ndalur dialogu. Që të kthehem ke pyetja që ju bët me të drejtë. Nuk është se kishte e, çfarë prisin? Prisin që të shpërthente diçka. Unë ju thash, rendi ditës për parashikonte, sipas tyre, vetëm çështja nga 6 pika, 5 ishin të përkraje sociale. Po doni, unë mund edhe t'ja lexoj rendin e ditës. Që është? Dhonja e ndihmës 6%, bonus qeraje, mbështetje familje në nevojë që jetojnë kushte ekstreme etj. Po patjetër, ka ndonjë qytetar diku që do bëj zhurmë për këto që do ndihmojnë familjen, po patjetër që do t'i ndihmojnë. Pra kaloj qetësisht në bazë të rendit të ditës. Jo, qetëson ato pika. Tashti po ju jap unë një pikë tjetër dhe pastaj edhe pikën e fundit ku unë do ja jap sot sinjalin dhe pastaj kemi për ta parë në të ardhmen problemin, pra pika fundi që është teta, unë po ju jap juve sot
një komunikim që ne kemi pasur me një kryetare bordi prindërve në një shkollë nëntëvjeçare. E themi cila është shkolla? Po mund ta them pa problem, Ardian Klosi, sepse është i mirë, na kërkon ajo informacion zyrtar dhe unë gjej mundësinë edhe për t'ia dhënë këtë informacion me të shumë drejtë, sepse ajo thotë që ky projekt është shumë i etik për komunitetin e nxënësve të shkollës tonë. Dhe ka nevojë për informacion mbaz ligjit dhe mbaz edhe të etikës, se nuk është gjithçka ligj, por është etik. Në buxhetin për 24 dhe në buxhetin afatmesën 24-26 janë bërë dëgjesa publike ku është dhënë një projekt është quajtur kompensimi ushqimor. Pastaj ka qenë me zërin të bëjmë detyrat e shtëpisë. Bëhet fjalë për rreth 100 nxënës, jo rreth po fiks 100 nxënës, cilët janë në vështirësi shumë të thella ekonomike, për cilët në 4 shkolla të Tiranës përcaktuar që të mbështeten nga një mësues për të bërë detyra dhe të kenë dhe një vakt ushqimor. Kjo ka një faturë ekonomike, jo më shumë, po është fiks 2 milion lekë të vjetra në muaj. Kaq kushton kjo. Dhe do niste nga viti akademik 23-24, kështu e kemi në buxhet. Tash kjo është ka kaluar 10 orë. Po. Dhe është dhënë detyrë ekzekutive ta ekzekutoj. Më 26 prill shkruan kryetarja bordit asaj shkolle. Po. Dhe na thot ku është se nuk po e shohim. Ne vlerësojmë shumë të rëndësishëm, por nuk po e shohim, nuk po zbatohet. Nuk po e shohim të përjetësuar, po. Kërkojmë neve të futet në rendin e ditës së prillit, nuk u fut. Arsye? Kërkum neve të futet në rendin e ditës të majit, nuk u fut. Atëherë thirrëm mbledhjet komisionit të infrastrukturës arsimore të këshilltarëve bashkiak dhe duhet të them të gjithë këshilltarët, majt apo djathtë, pa dallim partie, janë në unanim në favor të kësaj. Çfarë ndodhi? Nuk firmos drejtori juridik. Pra, nuk e disburson këtë shifër që është vetëm 2 milion lekë vjetra në muaj, zoti Alban Dokushi. Nuk jep firmën e vet. Nuk jep firmën e vet dhe kujtoj një diçka, kjo është për shkollën. Sot është data 31 qershor. Sot dy javë mbaron shkolla. Ku i ku? Po. Mbështetja për këtë. Pra kur vjen puna për 2 milion lekë vjetra, nuk firmosin këta kur bëhet fjalë për të ndihmuar fëmijë që kanë nevoja sot, sepse u hiku viti atyre pa mbështetjen arsimore, u hiku viti atyre pa mbështetjen ushqimore. Atëherë ne propozum këtë kompensim që s'ia dhatë që ne e miratum, t'ia japim këtyre në familje në nevojë direkt në formë kompensimi financiar dhe ta bëjmë gati që në shtator kjo të jetë që ditën e parë në efekt. Pra në këtë mënyrë nuk e futën rendite. Nuk e futën rendite. Pse? Se ky zotëri këtu Alban Dokushi refuzon të firmosi në kundërshti shumë të madhe me drejtorinë e infrastrukturës arsimore po brenda bashkisë Tiranë. Kujtoj që këta janë ekzekutiv, vendimarrës është Këshilli Bashkiak. Këshilli Bashkiak ka vendosur në unanimitet që kjo të pranohet dhe të bëhet. E kuptova. Këta se ekzekutojnë. Ndërkohë pika e fundit. Besoj se e sqaruam zonjën dhe komunitetin. Patjetër e mori përgjigjen drejt për drejt. Pika e fundit kishte të bënte me krijimin e një tjetër shoqate tregtare mbas ligjit TEDA, pra shkurt investitor strategjik, që do të marrë një zonë për 35 hektarësh në Vaqar Kashar, për ta kthyer në le të themi zonë industriale etj etj. Nuk ka si gjë të keqe zhvillimi. Pyetja e madhe politike ishte pse se bën bashkia vetë? Pse krijon një shoqëri tregtare SHPK? Ta mund ta bëj bashkia. E administron, është bashkia më e madhe me mira të punësuar. Dhe ta thanë, jo, sepse ligji, sepse kjo investitor, kam një frikë shumë të madhe. Kjo është një tjetër shoqëri tregtare, që lind nga bashkia, njësoj si shoqëri tregtare të përparshme, që kanë lind po nga kjo bashki, sot në hetim. Aha, e kuptoj. Dhe kjo jepet e drejta 35 vjet me drejt rinovim deri në 99 vjet. Kalon çdo legjislatur, kalon dhe aftësinë ton për të jetu. Ky është risku. Unë nuk du ta paragjykoj një kompani të palindur, por kur 5 kompani të mëparshme janë sot në hetim, edhe këtë gjë unë do e shoh me shumë kujdes. Dhe kjo kaloi dhe kujdes u mbështet nga kryetari Erjon Veliaj dhe tha, janë para nga piramida, morë rast në piramidës, që vinë në xhepat e bashkisë. Problemi nuk është ky. Problemi është që në xhepat e bashkisë shkojnë për të kthy shërbime, jo për të bërë investitor strategjik drejtor të përgjithshëm bashkisë. Ky është problemi i madh. Këto ne kishim kundër dhe patjetër ne dhe votum kundër. Po për ndihmën sociale, jo s'do ngjoni kurrë zhurmë, po do ngjoni zhurmë që ta bëjmë dhe më shumë, siç është rasti i këtyre shkollave që kanë nevojë për ndihmë sa më shpejt.
Ndërkohë protesta e radhës, sepse ju thoni që është në rrugën është lejmruar, e duhur, mos gabohem nga qytetarët për të martur. Po, e kam fjalën kur flasim për përshkallëzim. Mund të ketë një përshkallëzim në protestën e radhës apo ju pretendoni që mesazhi juaj përcillet kështu me protesta të vazhdueshme deri në arritjen e objektivit që ke? Ju mund të shihni që ka një përgjigje në përpjestim të drejtë me shkallën e deinstitucionalizimit Bashkisë Tiranë. Qofse Bashkia e Tiranës shkon të deinstitucionalizohet më shumë, vendos Këshilli Bashkiak të mbyllë gojën, okay, të mbyllë syt, të mbyllë veshët mbi çka ndodh aty brenda. Qofse aty vjedhja vazhdon e shtohet dita ditës, kujtoj që paratë inceneratorit vazhdojnë i jepen. Atëherë përshkallëzimi është i pavitueshëm, është përpjestimi i drejtë. Ne duhet ta ndalim këtë, duhet ta ndalim me vendime institucionale. Do të jeni në çdo protest sot Elim Mehmeti? Shpresoj që po. Mirë, falenderoj shumë për bisedën. Ju mirpres përsëri në ditët në vijim në studio për diskutuar edhe për çështje të tjera. Sot u fokusuan tek pjesa e bashkisë, protesta dhe gjithçka që kishte të bënte me mbledhjen më të fundit. Faleminderit. Faleminderit juve. Publicitet, kthehemi pas